Deri 20 ditë gjashtë prill, gjykata e apelit do duhet të vendosë për kërkesën e mbrojtjes në lëndën Titanic, që të zëvendësohen gjykatësit e lëndës Osman Shabani dhe Ognjen Stavrev, por edhe për kryetarin dhe zëvendësin e gjykatës penale. Kjo kërkesë vjen pas një interviste të prokurores së specialis Katica Janeva, e cila kishte deklaruar se në bomba ka bisedat të përgjuara edhe për disa gjykatës. Avokati Elenko Milanov kërkoj që të vërtetohet nëse edhe gjykatësit e kësaj lënde, Osman Shabani dhe Ognjen Stavrev, kanë qenë të përgjuar. Avokati i Gruevskit Dimitar Dangov u ankua se kamera që bën incizimin e këtij gjykimi nuk ka bërë incizimin e të gjithë të akuzuarve, por vetëm të një pjesë prej tyre, kështu që nuk mund të quhet incizimi plot. Ish kryeministri Nikola Gruevski u shpreh se gjykimet për të janë me qëllim për t'i lënë në hije bisedimet për emrin. Sot në media lajmi i parë është Titaniku, pas asaj është lajmi për bisedimet për emrin, derisa sot vazhdonte seanca gjyqësore. Në orë mbaheshin bisedimet për emrin, ndërsa në seancën gjyqësore paraprake për rastin Titanic, në të njëjtën kohë mbaheshin bisedimet për emrin në Vjenë. Pra ju vendosni cili është qëllimi, ka deklaruar Nikola Gruevski, ish kryeministër.